Falanga të krimit vundjenjës e si eksplozivi pranë banesës së kryetarit të degës e Partisë Demokratike të Vlorës Ardian Kolozi, njëkohësisht kandidat për deputet në zgjedhjet e 23 qershorit. Ka nisur kështu deklarata e Partisë Demokratike Dega Vlorë dhënë për mediat nëpërmjet kandidates për deputete Liliana Elmazi pas ngjarjes së ndodhur mëngjesin e së shtunës. Falanga të krimit vundjenjës asi eksplozivi pranë banesës së kryetarit të degës së Partisë Demokratike të Vlorës Ardian Kolozi, njëkohësisht kandidat për deputet në zgjedhjet e 23 qershorit. Ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit të sotëm dhe nga shpërthimi fuqishëm pati dëmet konsiderueshme materiale në hyrjet dhe dyert e disa apartamenteve. Ky akt i pastër terrorist vjen në kulmin e fushatës elektorale dhe duket qartë se ka një prapavi politike. Kandidatët e Partisë Demokratike janë duke zhvilluar prej ditësh një fushatë të qytetëruar në qytetin e Vlorës dhe në bashkitë e komunat përreth, gjatë së cilës nuk është shënuar asnjë incident më i vogël. Shpërthimi ndodhi pikërisht në ditën që ishte paralajmëruar një takim elektoral i kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama në komunën e Novoselës, vetëm pak kilometra larg qytetit. Zoti Rama është dhe kryesuesi i listës së deputetëve të Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës. Dega e Partisë Demokratike e Vlorës dënon me ashpërsi këtë krim të shëmtuar dhe i kërkon organeve të rendit dhe të drejtësisë zbardhje në një kohë të shkurtër të ngjarjes dhe kapjen e autorëve. Ajo shpreh bindjen e plotë se falangat e krimit do të vijnë shumë shpejt në bankën e të akuzuarve dhe do të marrin atë që meritojnë. Njëkohësisht, ajo i kërkon kundështarve politik që të distancojnë më njëherë nga akti terrorist si gesti minimal se i qëndrojnë ballafaqimit të ideve dhe alternativave në këto zgjedhje. Ndërkohë, ajo i kërkon antarve dhe simpatizantve të Partisë Demokratike që të ruajnë qetësinë dhe të vijojnë dialogun e qytetëruar me zgjedhësit e qarkut të Vlorës, duke pasur besim të plot se kjo ngjarje nuk do të ndikojë as pak në frymën entuziaste të fushatës sonë. Përkundrazi, ky akt buracak do të motivojë më shumë votuesit e Partisë Demokratike dhe qytetarët e paangazhuar që të mbështesin forcën tonë politike. Qytetarët e Vlorës duhet ta dinë se nuk ka asgjë në botë që mund të ndalë fitoren e Partisë Demokratike në 23 qershor. Dega e Partisë Demokratike të Vlorës dënon me ashpërsi këtë krim të shëmtuar dhe i kërkon organeve të vendit dhe të drejtësisë zbardhjen në një kohë të shkurtër të ngjarjes dhe kapjen e autorëve, theksoi Elmazi, duke vijuar se demokratët shprehin bindjen e plotë se falangat e krimit do të vijnë shumë shpejt në bankën e të akuzuarve dhe do të marrin atë që meritojnë.